Yine bir daha cilve. Herkes iyi günler. Yeni toportu nëshkruar marveshjen bashkëpunimit për ndërtimin. Burada yeni inşaat protokolünü imzalamak üzere bulunmaktayız. Si kundër është bërë e ditur dje gjatë një konferencë për shtypë mes të dy ministrave. Tani më jemi në fazën e dytë të këtij projekti dhe kemi ardhur në këtë moment pikërisht të nënshkrimit për të vazhduar me zbatimin e këtij programi bashkëpunimi. Bilindiniz gibi dün de Sayın Tüfene Bakan Kursun konferansı düzenlediler ve burada söylemeler ve bu görüşmeden alınan sonuçlara göre bu projenin gerçekleşmesinde ikinci aşamada bulunmaktayız. Yani 500 njësi të reja banimi që do të ndërtohen nga miqt e ardhur në Turqia me porosi të presidentit Erdogan dhe ne kemi zgjedhur pikërisht zonën e Laçit ku besojmë se me këtë projekt do të jalim rrugën transformimi rrisor në funksion edhe qëllimit tonë që njerëzit që humbë shtëpit të kthehen në shtëpi më të mira se sa ato që humbë. Dhe bu proje, bu konotash, për këtë në rektik në gjumë bashkanë, sa e Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla başlanan ve gönderilen ekiple ve Türkiye'den gelen dostlar tarafından yapılacaktır. Bu projeyi biz 500 konut yeni yapılacak konutun Laç bölgesinde yapmaya, gerçekleştirmeye, uygulamaya düşünüyoruz. Ve bu projeyle birlikte bu bölgemizde, bu şehrimizde kentsel dönüşüm noktasında çok köklü bir değişim yapmaya düşünüyoruz ve bu yönde yeni bir yol açmaya düşünüyoruz. Është zëvendësimi i godinave të rënuara po aty në godinat të reja, por të tjetë një transformim i rëndësishëm i gjithë situatës urbane. Prandaj dhe me ministrin kemi folur për një plan më të gjërë, ku në një anë agjencia e angazhuar për ndërtimin e këtyre 500 njësive do të bëj të mundura këto 500 njësi banimin, në anë tjetër ne do të angazhohemi në fondin shqiptar zhvillimit për të gjithë infrastrukturën dhe hapësirat publike. Ashtu si kundër, kemi folur edhe për t'i dhënë një zgjidhje përfitimtare një problemi të vjetër të trashëguar në zonën e bashkisë Laçit që lidhet me përmbytje të shkaktuara në mënyrë të vazhdueshme si pasojë e bllokimit të një kolektori kryesor. Pra, është një program kompleks ku të dyja palët do të ndajnë punët dhe bashkarisht do të mundemi që në një kohë relativisht të shkurtër të krijojmë një nga shembujt më kuptimplot të këtij programi investimi. Bugün de Sayın Bakanımıza yaptığımız görüşmede de konuştuk. Sadece bu proje, yani bu proje kapsamında eski evlerin yeni evleriyle şey olmayacak, yer değiştirmesi olmayacak. Muhakkak oradaki insanlara daha iyi şartlar sunmak amacındayız ve bu yapacağımız projeyle birlikte şehre yeni bir yüz kazandıracağız. Bunun dışında Sayın Bakan'la da konuştuk. Biz bu bölgede inşaat yapılacağı alanın dışındaki çok eskiden miras kaldı ve aldığımız bazı sorunlarımız var. 30 yıllık biriken sorunlarımız var. Sel
ortasında biz bunlarla ve Arnavutluk Devleti'nin gelişme fonundan finanse ederek çözüm bulma amacındayız. Falenderoj me shumë lloje ministri, të gjithë delegacionin masiv që ka ardhur bashkë me të, përfaqësues nga të gjitha strukturat që janë të specializuar për programet e ndërtimeve me karakter social në Republikën e Turqisë, dhe po ja kaloj fjalën për të shpjeguar edhe ai dy fjalë, megjithëse pjesën kryesore ka konsumuar edhe dje në konferencën të shkurtër. Sayın Bakan'a çok teşekkür ve teşekkür dileklerini iletiyorum ve onun eşlik eden çok kalabalık sayıda Türkiye'den gelen heyetini, çünkü bakıyorum o heyetin içerisinde sosyal konut ve değişik alanlarda Türkiye'deki tecrübeni bize aktarmak hazır olan çok kıymetli arkadaşlarımız bulunmaktadır. Sayın Bakan'ın dünya basın açıklamasında da çoğu şeyleri zaten söylemiş. Onun için fazla sözü şey yapmadan kendisine veriyoruz. Sayın Başbakan, değerli bakanlarımız, değerli basın mensuplarımız, öncelikli olarak hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlıyorum. Nerevarlı minister, nerevarlı minister, nerevarlı pesmarız, profesörüz, medya ve yapışındayız të gjithve me respekt dhe me dinja të sinqerta. 26 Kasım 2019 tarihinde Arnavutluk'ta yaşamış olduğunuz deprem sebebiyle hayatlarını yitiren Arnavutluklu tüm kardeşlerimize, Arnavutluk halkına başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Doğru parçalı mi herş, niyete miyat muşullu ise, orta gjithë vëllezve të shqiptarë që humanjetën në tërmetin e 26 në tore të vitit të kaluar, po ashtu edhe të popullit, në gjithë popullit shqiptarë. Sizlere, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın selam, sevgi ve geçmiş olsun dileklerini getirdim. Mi kam sjell juve përshëndetjet e përzemërta, të sinqerta dhe mesazhin mbushëllues presidentit të Republikës së Turqisë, Zoti Recep Tayyip Erdoğan. 26 Kasım'daki deprem yaşanır yaşanmaz, Arnavutluklu kardeşlerimize yardım elini uzatmak amacıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları çerçevesinde depremin olduğu andan itibaren tüm ekiplerimiz, AFAD'ımız, Kızılay'ımız, UMKE'miz, bakanlığımıza ait birimler, Büyükelçiliğimiz koordinasyonunda sahada olmaya gayret gösterdiler. Bugün hesap ondoldu ki o fatkesik emavel në vendin në tuajne, për të ndodhë sa më pramë në vëlezëve shqiptar, për të fashuar sa më shpejt plakët e tyre të shkaktuara nga tërmetin e të gjitha institucionet tona që me vëllur në gjithmonë e buqet turke, apo agencija në nëgjimit fatkesive në atirore, ekipet e shëndetsore, po ashtu edhe ekipet të tjera të ndërtimit që janë pjesë e ministrisë tonë, erdhen dhe bën përpjekje për të qenë më njëherë në terren sa po ndodhi tërmeti, duke mos harruar edhe porosinë e madhe dhe udhëzimin e presidentit Erdoğan për të ndihmuar vendin tuaj. Bu anlamda dost ve kardeş ülke Arnavut halkının tüm ihtiyaçlarına el uzatmaya gayret gösterdik. 6000'e yakın bağımsız bölümden oluşan binaların hasar tespitlerini yaptık. Yine Kızılay'ımızda çadır ihtiyacı olan, aş ihtiyacı olan Arnavutluk halkına el uzatmaya gayret gösterdik. Başta prani poate de ofrimit ndihma ve për të prekurit nga tërmeti, me njëre ekipe tona të ndërtimi kanë verifikuar në teren të ndërtimet e 6.000 njësive të pavarura, dhe po ashtu në përmjet gjistonës kuqje turke dhe afadit kemi ofruar ndihma me qara. Sayın Cumhurbaşkanımız, buradaki sürecin kardeş ülke Arnavut'la 500 kalıcı deprem konutlarıyla bu süreci devam ettirilmesi talimatı verdiler.
Pastaj më pas zoti president Erdogan dha udhëzimin porosin për ta vazhduar këtë proces për primit të ndimave duke ndërtuar edhe 500 banesa në të reja. Ve bu talimat gereği de hızlı bir şekilde çalışmalarımızı yürütüyoruz. İnşallah Ocak ayı sonuna kadar yer teslimini ilgili makamlarımız bizlere yapacaklar. Sayın Başbakanımızın da ifade ettiği gibi bir master plan çerçevesinde Arnavutluk'un yeni yerleşim alanı olacak. Burada altyapısıyla, sosyal donatısıyla yapılan binaların mimari tarzıyla Arnavutluğa uygun, Arnavutluğun kültürünü yansıtacak önemli bir projeyi etaplar halinde gerçekleştireceğiz. Biz de burada 500 konuttan oluşan ilk etabın yapımını gerçekleştirmiş olacağız. Neyini këtu në kuadrë kanë vijnë të këtit procesi dhe të këndje për porosit e prezidentit Erdogan dhe deri në fund të muajit e janash shpresojnë që autoritetet e përkatëse shqiptare neve të nadorëzojnë trualin të arenin ku do të ndërtojnë të këto banesa i cili ki kompleks do tjeti pajisur me të gjitha edhe objektet e tjera sociale facilitetet për që objektet jo fërën shërbime të ndryshme dhe do tjetë një prej një lagje në shëmullore ku edhe ndërtimi do të bëhet këtu do tjetë në përshtatje me arkitekturën vendore, me traditën dhe me kulturën në shqiptare. Birazdan Sayın Başbakan nezdinde ilgili bakanımızla birlikte 500 konutunun yapımına ilişkin ön protokolü imzalamış olacağız. Bunun dışında da altyapı, kentsel dönüşüm, atık su arıtma tesisi gibi Arnavutluk'un ihtiyacı olan teknik anlamda destekleri vermek için de ekiplerimiz, ilgili birimlerimiz muhataplarıyla koordine halinde bu süreçleri de yürütecekler. Pas pak në prezencën e kryeministrit Ramar me ministrin homologut ne do të firmosim edhe protokollin e parë për realizimin e këtij projekti. Gjithashtu ne jemi këtu edhe me ekipet tona për të vazhduar bashkëpunimin për të ofruar ndihmë Shqipërisë edhe në çështje të tjera që kanë të bëjnë me problemet e infrastrukturës apo të impiantet e pastrimit të ujrave të ndotura, ujrave të zeza dhe probleme të tjera apo çështje të tjera që parashtuam tani. Bizim bugün yapmış olduğumuz ve bundan sonraki yapacaklarımız kardeşlik hukukunun gereği olan işlerdir. Ve Türk halkı her zaman Arnavutluk halkının yanında olmuştur. Bundan sonraki süreçte de yanında olmaya devam edecektir. Ayrıca atölyenin eşfakını dördüncü yılda başlayan tırpoyunun adı Afmen, Zocu Pöğretine Kuatı, Tımarlı Nebe Kulazrola, Cepsi Stoyen, Gülüs Dik Popül ve Tanrı ve Tadini, Cepsi Ibar Antoyse, Popülü Turp, Dövajdoy, Diyet Pran, Popülü Tırşıklar. Protokolümüz her iki ülke için, vatandaşlarımız için hayırlı uğurlu olsun. Uroj që të rikotishëm dhe të rikotishëm dhe të protokoll për të tja vendet dhe për të tja popullitat. Thank you.